Safije bintu Abdul Mutalibi. Safija është femre e parë muslimane që vrau pabesimtar duke mbrojtur fenë e Allahut. Cila është kjo zonjë mendje mpret, ndaj së cilës njerëzit kishin konsiderat dhe respekt shumë të madh? Cila është kjo sahabie e famshme dhe guximtare, e cila ishte femra e parë që vrau pabesimtar në fenë islame? Cila është kjo grua e vendosur që nxori në dritë kalorësin e parë që vringëlloi shpatën në rrugën e Allahut? Kjo është Safije bintu Abdul Mutalibi, Hashimite, Kureshite, halla e të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Të gjitha këto cilësi dhe virtyte të larta, Safija i përjetoi nga çdo anë. Baba i saj ishte Abdul Mutalib bin Hashimi, gjyshi të dërguarit alayhi salam, dhe prisi dhe zotëria i Kurejshve. Nëna e saj ishte Hale bintu Vehbi, motra e Mines, nënës së të dërguarit të Zotit. Burri i saj i parë ishte Harith bin Harbi, vëllai i Ebu Sufjanit, i pari Beni Umejve, i cili pas një kohë vdiq dhe e la të ve. Burri i saj i dytë ishte Elavamu bin Uvejdlidi, vëllai i Hatixhes radiallahu anha, zonjës së grave arabe në kohën e ignorancës dhe e para prej nënave të besimtarëve në Islam. I biri i saj ishte Zubair ibn Lavami, shok i ngushtë dhe përcjellës së besnik i Muhamedit alayhi salam. A mund të ketë nder më të madh se ky që njerëzit e lakmojnë të përveç nderit të imanit, besimit? Pas një kohë asaj vdes edhe burri i dytë, Avam ibn Uvejdidi, duke ia lënë një fëmijë të vogël, Zubairin, të cilin, edhe pse arriti me vojtje dhe mundime të mëdha, e edukoi në shkathësinë e kalorësisë dhe të luftës. Pasioni i tij më i preferuar ishte mprejja e shigjetave dhe rregullimi i harqeve. Ajo e kishte edukuar në frymën e trimërisë dhe ballafaqimit me çdo rrezik. Kur e shitës e Zubairit të rriqej apo hamendej, i binte me një të rënë jo të fortë që të mos e lëndonte. Një ditë, njëri nga xhaxhallarët e qortoi duke i thënë: "Pse po e rreh kështu djalin?" Vërtetje duke rrahur atë me pezm dhe urrëtie, e jo siç e rre nëna fëmijën e saj. Ajo ja ktheu me një vjersh duke thënë: "Kush thot se e urrej, ai gënjen, nga se unë e rrah që të jeti zgjuar, të mposhtë ushtri e të vi me trofe lufte." Kur Allahu xhaleshanuhu e dërgoi pejgamberin e tij me udhëzim dhe fe të drejtë, si tërheqës të vërejtjes dhe përgëzues të njerëzimit, e urdhëroi që të fillojë prej të afërmve të vet. Muhamedi alayhi salam i tuboi pasardhësit e Abdul Mutalibit, burrat dhe gratë e tyre, të mdhenjë të vegjël dhe u tha: "O Fatime, bie e Muhamedit, o Safije, bie e Abdul Mutalibit, o bijtë e Abdul Mutalibit, vërtet nuk kam kur farë mundësie që nesër t'ju ndihmoj para Allahut." Pastaj i ftoi në besim në Allahun xhaleshanuhu dhe i nxiti që t'i besojnë misionit, shpalljes së tij. Pranoi kush pranoi dritën e Allahut dhe refuzoi kush refuzoi dritën e tij. E Safija ishte prej grupit të parë që i besuan pejgamberit Allahut. Ajo i bashkoi të dy krenarit, krenarin familjare dhe krenarin e Islamit. Safija e bie e Abdul Mutalibit, së bashku me të birin Zubairin, që në fillim ju bashkangjitë rradhëve të dritës, i përjetoi torturat dhe mundimet më të mëdha që përjetuan muslimanët e parë prej Kureshitëve. E kur Allahu xhaleshanuhu i lejoi të dërguarit të tij dhe besimtarëve hijxheretin, emigrimin për në Medinë, zonja Safije la pas vetes Mekën dhe çdo gjë kishte nga pasuria e saj. La edhe kujtimet më të bukura të saj për të u nis për në Medinë, duke lënë vendlindjen vetëm për hir të Allahut dhe të dërguarit të tij. Edhe pse zonja Safije kishte afër 60 vjet të jetës së saj të bujshme, në fushën e xhihadit kishte qëndrime burrërore, saqë historia ende i rikujton me respekt dhe admirim të madh. Me këtë rast do t'i evokojmë dy momente kur heroizmi i saj rrallu tregua në vepër. I pari ishte në ditën e Uhudit, kurse i dyti në ditën e Hendekut. Sa i përket kontributit të saj në Uhud, ajo doli me ushtrinë muslimane në grupin e grave për luftë në rrugën e Allahut. Mbartte ujë dhe u jepte të eturve të pinë, mprehte shigjeta dhe rregullonte harqet e dëmtuara. Me këtë punë ajo synonte edhe diçka tjetër, donte ta përcillte betejën me të gjitha ndjenjat. E gjithë kjo nuk ishte për t'u befasuar, sepse në atë fushë betejë ishte djali i vëllait të saj Muhamedi, i dërguari i Allahut xhaleshanuhu. Ishte vëllai i saj Hamza, i biri Abdul Mutalibit, luani sy patrembur i Allahut. Mbi të gjitha këto, ajo e ndjente veten krenare dhe mburrej me Islamin, të cilin e kishte përqafuar me dëshirë, vullnet
dhe vetëm për hir të kësaj feje kishte emigruar me vetëdije të plot. Nëpërmjet Islamit ajo e pa para vetes rrugën e ndritshme të xhennetit. Kur ajo i pa muslimanët tek po ndaheshin nga i dërguari Allahut përveç disave, dhe pas e i dhujtarët gati u kishin afruar të dërguarit alayhis salam me qëllim që ta likuidonin, hodhi me shpejtësi enën e ujit dhe u vërsul si luanesha kur i mbronte vegjëlit e saj, duke marrë një të vrarë shtizën e tij me të cilën filloi të shpartalloi radhët e armikut dhe me zë të lartë ju drejtua muslimanëve duke i thënë: "Mirë për ju, si e keni lënë të vetmuar të dërguarin e Allahut." Kur e pa Safijen duke ardhur, i dërguari Allahut u friksua për të se mos ligështohet kur ta shohte vëllain Hamzën të vrarë të masakruar në mënyrë shtazarake nga i dhujtarët, dhe ju drejtua të birit të saj Zubejri duke i thënë: "Largoje atë grua, Zubeir, largoje." Zubejri ju drejtua nga ajo duke i thënë: "O i nën, largohu, nëse më pengon, mos më thirr më nën", i bërtiti ajo. "Por i dërguari Allahut të urdhëron që të kthehesh." "Përse të kthehem? Unë e kam marrë vesh se vllai im është masakruar në rrugën e Zotit." Kur i dëgjoi këto fjalë i dërguari i Zotit i tha Zubeirit: "Lëshoje rrugën." Dhe ai ja lëshoi. Kur përfundoi betejë, Safia u ndal para vllait të saj Hamzës. E pa se ja kishin qarë barkun, ja kishin nxjerrë mushkërit, përrer hundët, kputur veshët dhe ja kishin prishur fytyrën. Kërkoi mëshirë prej Allahut xheleshanohu dhe tha: "Kjo është për hir të Allahut xheleshanohu." Pajtohem plotësisht me caktimin e Allahut dhe për Zotin, do të bëj durim, do t'i mbështetem atij dhe vetëm prej tij do të kërkoj shpërblim për të. Ky ishte qëndrimi i Safijes në Uhud. Ndërsa sa i përket qëndrimit të saj në betejën e Hendekut, ekziston një tregim e rrallë ku mençuria, inteligjenca dhe trimëria e saj u shfaqen edhe një herë. Ja se çrrëfen librat e historisë në lidhje me këtë. Ishte në traditën e pejgamberit alayhis salam që kur shkonte në ndonjërin prej luftrave, gratë dhe fëmijët i vendosten në ndonjë fortifikat nga Afrika, se mos në Medinë mund të hynte një tradhtar gjatë kohës, derisa mungonin mbrojtësit e saj për shkak të luftës. Ditën e Hendekut, gratë e tij, Hallën dhe disa gratë muslimanëve i vendosin në kullën e Hasan ibn Thabitit, e cila ishte njëra ndër kullat më të mbrojtura dhe më të sigurta në Medinë dhe njëkohësisht më e vështira për pushtim. Kur muslimanët ishin të zënë dhe të preokupuar rreth Hendekut, për t'ju kundërvënë kurejshitëve dhe aleatëve të tyre, i lënë anash gratë dhe fëmijët e tyre. Në agimin e një mëngjesi, kur errësira e natës ende nuk ishte kaluar, Safia pa siluetën e një njeriu tek lëvizte në drejtim të kullës. Përqendroi dëgjimin dhe shikimin dhe e hetoi se ai ishte një çifut, i cili filloi të sillej rreth kështjellës duke hulumtuar për të zbuluar ata që ishin brenda. Ajo e kuptoi se ai spiononte popullin e saj dhe kishte ardhur për të zbuluar se a ekziston në kull ndonjë burr që i mbron ata që ishin brenda, apo ndoshta mes mureve të saj ka vetëm gra dhe fëmijë. Safia e kuptoi mirë situatën dhe tha me vete: "Çifutët e Beni Kurejdas shkelën marrëveshjen që e kishin me të dërguarin e Allahut dhe u ndihmuan kurejshitëve dhe aleatëve të tyre kundër muslimanëve. Nuk ekziston askush prej muslimanëve që të na mbrojë prej tyre, kurse i dërguari i Allahut dhe ata që janë me të janë të zënë në pritje për ballafaqim me armikun. Nëse ky armik i Allahut arrin ta përcjellte populli i vet të vërtetën tonë, çifutët do t'i nënshtrojnë gratë muslimane dhe do t'i robrojnë fëmijët, e kjo do t'ishte fatkeqësia më e madhe për muslimanët." Ajo mori me nxitim shamin e saj dhe e mbuloi kokën. I shtrëngoi teshat mirë në bel, mori një shtyll mbi supe dhe zbriti ngadalë drejt derës së kullës. Me shkaftësi dhe mjeshtri, hapi një vrim në derë dhe prej saj filloi ta përcillte armikun e Allahut me syçelsinë dhe kujdesin më të madh. Kur u bindi se ai arriti në vend të përshtatshëm ku ajo mund ta godiste, u vërsul mbi të si një shqiponjë. E ngriti shtyllën dhe i ra me të një të rënd të fuqishme dhe vdekje prurse, derisa e plandosi për dhe. Pas të rënës së parë, pasoi e dyta dhe e treta, derisa ja ndali frymën. Me shpejtësi rrufej nxori thikën që e kishte me vete. Ja hoqi kokën dhe e hodhi nga maja e kullës. Koka e prerë e çifutit filloi të rrokullisej të poshtë kodrës, derisa arriti në duart e çifutëve të cilët pritnin në fund të saj. Kur e pan kokën e shokut të tyre, disa prej çifutëve thanë: "E kemi ditur se Muhamedi nuk i lë gratë dhe fëmijët pa mbrojtje." Pastaj shkuan rrugës së tyre. Allahu qoftë i kënaqur prej Safijes, të bijës së Abdul Mutalibit, ishte shembull i pashoq i gruas muslimane. E edukoi fëmijën e saj të vetëm me edukatën më të mirë. Kur a dëshmor vëllai i saj Hamza, ajo bëri durimin më të madh për të. Edhe pse gjatë jetës së saj e përcollën vështirësi dhe sprova të mëdha, gjithmonë mbeti e paluhatshme, e vendosur, e urtë dhe guximtare. Historia shkroi me shkronja të arta në faqet e saj. Safia, e bija e Abdul Mutalibit, është femra e parë muslimane që vrau një pabesimtar duke mbrojtur fenë e Allahut.